është miratuar reforma në drejtësi, të flitet akoma për shantazhe, për presionin dhe gjykatësve, atër që i bie, që ka dështuar kjo reforma? Për reforma nuk u bë për të ndalu shantazhet, ma. Pa ndëshku e shmërin. Ja. Një minut, edhe jarë. Për të kryuar gjykatësin që zdo me ja ditë nga shantazhi. Shantazhi ka qenë, është dhe do jetë, pamërësisht reformave. Është vepër penale. Se nuk e pengon. Është një veprimtari njerëzore, që ndodhë pamërësisht ndërgjegjës, si shtoshtë të shoku Karl, të njeriu. Pra ndodhën ato gjëra. Nuk është kjo diskutimi. Diskutimi është kjo. Që të vim të pyetja, kush e kontrollon? Ne kemi bërë një reform që në fakt nuk kemi reformu asgjë. Ne kemi bërë një reform personeli, pra kemi marrë me njerëzit, i kemi mikluar, i kemi shari, i kemi kërdilur, kemi kriju një ide në gati-gati ndërkomtare që e keqa me më dhe... E janë nga Shqipëris. Sistemi njësër gjukatës, shqe? Një njësër, me janë zirë gjysma e më shumë. Dakor, gjysma, po. Ashtu, pra kemi kriju ide në zyrtare, zyrtarisht, që ta që kuptojmë pak më thjesht, kemi kriju që në gjithë korupcionin e pas kemi pas ke gjukatësit, tjertë janë ndershëm në këtë vend, e para dhe e dyta, zyrtarët e shtetit, përfshi dhe gjyqtarët, me ligje, po a them këtë, prezumohen mafioz. Pra kanë barën të provojnë, që dhinë të ajo bolshevizmi që thotë Lenci, kanë barën të provojnë që janë të ndershëm. Kjo është ligje antimafia. Kjo është për turp ose për nderët e ti shteti, kjo është situatë. Dhe kjo është sigurisht ka ardhur një ekspert, një ambasador, atje kemi bërë kështu pistiqesh ne. Dakor, pra ne, zyrtarin e shtetit, e prezumojmë mafioz. E kanë ballë të shkruam, po që zyrtar shteti je mafioz me ligj. Tani vim tek dhe duma dhe dinjitet, e kupton se kjo është problemi i madh. Pastaj edhe shohim që pse thotë Juri Kim, po sigurisht do të tallim edhe një Juri Kim dhe disa Juri Kim këtu, se për të tallim i bë. Tani kush e kontrollon? Sistemi thash ka të bëjë me individët. Individët që janë goditur nga vettingu, jo të gjithë kanë merituar goditjen. Dhe jo të gjithë ata që kanë kaluar kanë merituar kalimin, që do të thotë këtu ka ndërhyrje politike. Pik, ka ndërhyrje politike. Dhe kush ndërhyrën politikisht? Besoj fajin në Kasaliu, apo jo? Se Kasaliu ndërhyrën politikisht nuk e dëvën këtu. Nuk ka ndërhyrje tjetër këtë kohë, e kupton? Jo. Po pra po, kështu që te, kush ndërhyrën apo vit apo pushteti? Rama, po SBA, sigurisht që Rama, mos keni në iluzion ju tani. Pushteti ndërhyrën mund. Pjesë ka lënë, s'ka lënë të SBA tani. Po s'ka kontinuitet në krizën botërore të merret me reformën drejtësi këtu, se lat nam. E kupton, është krejtë thjesht kjo punë. Domethënë sigurisht që jo Sasha Rama, po Rama është kryeministri i rradhës në sistemin që kemi ndërtuar, në sistemin që kemi ndërtuar, që po doni edhe ta përgjigjësoj, s'u nuk kam ndonjë problem me këtë. Në mos Rama i rradhës do bëjë të njëjtën gjë. Po. Dakor, sepse sistemin ne nuk kemi bërë reform për ta përsëris. Ne kemi bërë deform. Ne kemi bërë një maskarallëk që këtu nuk bëhet fjalë më për shkelje të drejtave të njerëzit. Tu bëhet fjalë për shkelje të njerëzit. Dakor? Këtu shkelet njeriu, këtu vritet njeriu, mos më kush përgjegjësi më tani. E kupton, diskutojmë liri të drejtat themelore, futja kot. Ata e vrasin i vdes në dur policit. Domthonë kjo është fundi i gjës më. Është fundi i logjikës dhe s'ma përgjegjësi askush. Dhe prokurorët rrin si ç'a të themun tani, s'po i vë emër. Domthonë këtu policia është më i fortë se prokurori. Këtu po e tha drejtori i përgjithshëm i policisë nuk guxon gjykatës t'i japë vendim kundër. Tu po tha kriminisë që arrestohet Edvin Prifti kështu pikave. Shkoi në gjyq me gjithënë u arrestu. Nga e dinte Edi Rama këtë? Nga e dinte këtë? Rrjedhim ja, pra. Ja, të lutem tani se këtë në fakt. Nga e mori vesh Edi Rama që do arrestohet Edvin Prifti? Nga e mori vesh? Edvini vetë se dinte. Dakor, nga e mori vesh Edi Rama që i tha kryetarëve të bashkisë që do arrestoni dhe u arrestu mas dy javësh. Kryetari i bashkisë Lushnjës. Po jo, si dakord, dakord të ti, kë pra shkush, apo pyt kush e kontrollon? Ja pra e që i flet ka kontrollon.